Na sera puna, është një prej aktorëve më të suksesshëm e më të dashurit nga publiku shqiptar. Protagonisti kryesor në serialin Çka ka shtëpia është bukur aktiv në rrjetet sociale, ku shpesh ndan edhe mendimet e preokupimet e tij ndjekësit. Bëni like videon dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe që të postoj sa më shumë video nga showbiz shqiptar. Së fundmi, Gjeki i Çka ka shtëpia ka bërë një dedikim për një njeri shumë të veçantë në jetën e tij. Djalin e tij, i cili sot mbush 5 vite jetë. Sot, 5 vite, nuk ishte gëzim më të madh në jetën time. U lidh djali jonë. Ky gëzim na përcjell çdoherë dhe falenderoj Zotin për këtë pasuri dhe elos që çdo kujt ja mundson ndjenjen e njohës së vetvetes, duke u bërë prind. Gjithashtu ka ndarë edhe këtë portret të bukur.